largimi të nga programi nuk përmbahet Efi, ndez dhjetin me pozat me bikini. Efi pak ditë më parë njoftoi vendimin e saj për largimi nga programi. Ajo u shpreh se nuk arriti të gjente dashurin, por arriti dashurin për veten. Pas largimit nga programi, Efi duket se ka zgjedhur të bëj pushime pas tensioneve dhe debateve në program. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Së fundmi ajo ka publikuar disa foto ku pozon me bikini duke treguar linjat e saj perfekte dhe duke mirëpritur kështu sezonin veror.